fitën e kësaj mbrëmjeje, sytë dhe zemrat e gjithë shqiptarve janë sot në Düsseldorf, apo jo Klevi, atje ku në orë 21 nisë sfida mes Shqipërisë dhe Spanjës. Ndeshje vlefshme për grupin B do të përcaktoj fatin e Shqipërisë në këtë Europian, nëse do të jetë ndeshja e fundit apo do të vijojmë në fazën e 1/16. Ne do të shohim tani situatën, atmosferën në Düsseldorf. Kemi Kristi Seatllarin. Kristi, përshëndetje. Si paraqitet situata aty? Është e pushtuar sërisht nga shqiptarët Düsseldorfi? Ja, duket edhe përmes pamjeve të drejtë për drejta. Përshëndetje edhe një herë. Përshëndetje Klevi, përshëndetje Ola. Nuk e di, po dashuria e shqiptarëve. Shqipëria. Ja, e disa fëmijë të vegjël. Dashuria e shqiptarëve për kombëtarin e futbollit është pa kufi, Ola. Nuk e di, do pas Dortmundit, Hamburgut edhe Düsseldorfi. Shqipri! Shqipri! Dini këtë po, të shohim. Ja, janë disa fëmijë të vegjël. Shqipri! Bravo, bravo. Nuk e di, a duken në fond. Shqipri! Shqipri! Kristi, kemi shpresa reale për sot, si paraqitet situata? Ti ke parë nga afër edhe në kampin e kombëtarës Kuqezi deri ditën e djeshme, ku u zhvendosën për Düsseldorf atmosferën, stërvitjet, ke ndjekur gjithë aktivitetin e kombëtarës. Ka shpresë për një fitore sot? Pa dyshim që ka shpresë për lojtarët, për futbollistët, për stafin, për të gjithë. Është një ndeshje jetike, le të themi, kjo e sotmja. Ndërkohë, nga ana tjetër, Spanja luan një ndeshje luksi, sepse ka siguruar dhe vendin e parë në grup dhe ndoshta mund të jetë më shumë një miqësore për ta dhe një ndeshje jetike, le të themi, për kombëtarin shqiptar. Grupi është plot besim, çdo gjë ka shkuar normalisht, si stërvitja e fundit, si përgatitjet, si atmosfera, nuk ka pasur asnjë lloj shqetësimi të vetëm në trajneri Silvinho, dhe të gjithë shpresojnë për një rezultat pozitiv i cili mund të na kualifikojë të mos na ndalojë rrugëtimin për në fazën tjetër të Europianit. Formacioni ndryshon këtë herë? Po, besoj se do të ketë disa ndryshime nga ndeshja me Kroacinë, normalisht duke qenë dhe se Spanja ka karakteristika të tjera nga kroatët. Pritën tre ndryshime, mund të themi, nga të paktën burimet tona kështu thonë, por gjithsesi Silvinho është ai që vendos në fundit. Pritet Balliu në kraun e djathtë të mbrojtjes në vendin e Elsej Dysa. Ndërkohë dhe në qendër të mbrojtjes po ashtu Ismaili mund të zerë vendin e Arlind Ajerit, i cili ka luajtur dy ndeshje titullar. Ndërkohë pjesa tjetër, Gjimshiti, Mitaj dhe Strakosha në portë mbetet e pandryshuar. Sa i përket mes fushës, nuk do ndryshojë nga gjendësia me Kroacinë, do të jetë Qazim Laçi, Ylber Ramadani dhe Kristian Aslani. Ndërkohë përpara, siç e kemi mësuar në krah, do jetë Nedim Bajrami dhe nga ana tjetër Yasir Hasani. Sa i përket edhe sulmit, është pak dilemë, le të themi, po nga minuta e parë ka më shumë mundësi të tanisë Armando Broja. Ndërkohë që Rei Manaj po ashtu ngelet një alternativë shumë e fortë për tanisur nga fillimi. Le të themi që këtu është dhe një dilemë e Silvinhos, se këtë do të zgjidhë. Është dhe Ernest Nucci, ndërkohë, ndërsa Daku është i skarifikuar për shkak të dëndeshje. Ernesti nuk është se është preferuar shumë, paka shumë sepse është në një... Jo, ka luajtur pak ndeshjen e parë me Italinë, po ndeshjen e dytë nuk luajti fare, por ka një konkurrencë të fortë i cili është Nedim Bajrami, i cili ka shënuar një gol të bukur me Italinë. Vazhdo, vazhdo Kristi. Është kjo pjesa Klevi e pjesës lumit dhe është shumë e pamje, shumë e bukur, përveç se është një pamje e mbushur dhe me ngjyra kuqezit. Tani... Po, për të formacionin, po, për të Munçi. Munçi ka një konkurent shumë të fortë, i cili është Nedim Bajrami, i cili është paraqitur shumë mirë, ka shënuar gol me Italinë, ka luajtur shumë mirë me Kroacinë dhe le të themi që fati keq i tij që duhet të bëhet te kjo konkurrencë, por le të themi që mund të marrë disa minuta me Spanjën, pse jo në pjesën e dytë. Ndërkohë, ne na duhet vetëm fitoria, me një barazim kemi shanse, na lejon matematika të shpresojmë apo na i shuajti shpresat Hungaria me fitoren e saj. Po, në fakt kemi dhe pak fare shanse le të themi, por nuk është mbyllur gjithçka. Tani tifozët siç më thon këtu nuk vrisin barazimin, duam vetëm fitoren, sepse vetëm me fitoren mund të llogaritet. Por sa i përket barazimit, mund të them që është pak e vështirë sepse fati mbetet pasaj në duar të kombëtarëve të tjerë. Duhen në rreth 4 humbje të Çekisë, Gjorgjisë, mos gaboj Slovenisë. Slovenia që pësoi gola në ndeshjen e radhës. Dhe Kroacisë. Në qoftë se këto 4 kombëtare humbasin dhe ne marrim një pikë me Spanjën, atëherë mund të themi që kualifikohemi si vendi i tretë më i mirë, sepse nga 6 grupe kalojnë në 4 vende të treta. Por gjithsesi shpresat nuk duhen te barazimi, por te fitoria.
Sa i bukur je bërë Kristi me këtë flamur i kuqezi. Rreth e për qarkteje, po, dëgjo, për derisa ju thatë që për Spanjën, le të themi, duket gati-gati se një miqësore ndeshja me Shqipërinë, duke qënë se është e kualifikuar, ka ndo një shpresë që të lëshoj disi pe, për shëmbull? Po, kjo ka dy anë, faktori pozitive është që Spanja lua me formacionin e dytë dhe është siguruar. Por në anën tjetër ajo që ndikon për keq është sepse fakti që lojtarët e stolit tek ne, tek Spanja janë të një niveli shumë të lartë. Do të thënë 5-6 lojtarë që pikë të bëjnë ndryshime, janë lojtarë që janë luajtur me Barcelonën, Real Madridin, kështu që kjo mund të jetë pak penalizuese, por shpresojmë që edhe këto formacioni dytë të mos jetë ditën e tyre më të mirë. Për ta mbyllur shkurtimisht, kam një tifoz këtu i cili do që të bëj një parashikime, ka si ndjesi, nuk e di. Shkurtimisht. Ja ta dëgjojmë, ja ta dëgjojmë. Po nuk çem, unë ja ta bëj. Është vështirë ta parashikosh, zemra na e thon se ne do fitojmë, fitoria është e sigurt, do vuajm shumë. Spanjollët do sulmojnë, po ne kemi një kundër shumë të shpejtë, do shnojmë dhe do ta ruajmë deri në minutën 95, që do kemi 5 zemra. Po, ka një mesazh, tifozat kuqezie kanë bërë punën e tyre 100%, 120%. Duhet Federata Shqiptare të punojë të ngrej futbollin shqiptar. Ja kaloshi mirë dhe shijoni ndeshjen. Faleminderit. Faleminderit edhe do fitojmë na 2-1. 2-1. 2-0 hyjsaj. 67. 1-0. Këtë janë vërshkime që vinë nga tifozët live nga Duke Dorfu. Faleminderit. Sot fitojmë 1-0 me gol të Armando Broja. Sot shënon Broja. Faleminderit. Faleminderit shumë për këtë atmosferë që përsëritet drejt pas drejti. Po live jemi. Në rrugën 24. Jo. Faleminderit. Faleminderit. Që përsëritet atmosferën në studio.